Going to Albanian. Okay. Tani jemi të kanalat Shqip. Djathtas. Njëzët e një. Okej. Tani, perfectory default. Në komando pullën home, presim, djathtas, deri tek settings, okay. Please input password, të më thonë jepja passwordin, 0, 0, 0, 0. Shkojmë e shigjet poshtë, submit, ok. Në orën e majtë, network, video, time zone, language, system, recover. Tu ku shkruan recover, okay. Djathtas në submit, okay. Do you want to continue? Submit, okay. Recovery success. Mbaroj. Tani. Ok. Pullën e kuqe. Majtas. Reboot. Ok. Pret. Think you're the only one who can pick the lock?
Sanka ha avuto shock in galattica 13 miliard vita në drejtime të tjera, të njëjtën gjë, mund të bëjnë dhe astronomët në skajet e horizontit të tyre. Nga ethanol farm është produkti i pari përgatitur me efekt dyfisht. Ai do zvogloj rrugat si dhe do kthej tonalitet